Një video dhunje publikuar në rrjete sociale ka ngjallur indinjat të madhe në Kosovë. Një burr goditi me grushta një grua të panjohur në supermarket për një arsye banale sipas mediave atje. Burri ka qenë me bashkëshorten dhe dy fëmijët duke bërë pazar, por është acaruar nga fakti që gruaja kishte zënë rrugën dhe nuk po ja lironte. Pas një sherrri verbal, kanë shtyrë karrocat drejt njëri tjetrit dhe më pas ai kthehet dhe godet me grushta në kokë dhe është larguar vetëm pas ndërhyrjes së bashkëshortes. Policia e Kosovës konfirmoi se e ka ndaluar personin dhe do të shihet se si do të procedohet më tej me të. Video e dhunës së shpërndar nga portali Sinjal shkaktoi indinjat të madhe në rrjetet sociale.